Nga Durrësi, ku ndodhej për të zhvilluar disa takime ditën e sotme, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka folur edhe për projektin e shndrimit të portit në turistik. Në përgjigje të akuzave që ai ka cilësuar si gënjeshtra, Basha e ka cilësuar sot si një aferë korruptive këtë projekt, duke nënvizuar se gjithçka duhet të kalojë përmes konkurrencës dhe shpalosjes së ideve. Projekti i portit Durrësit. Një nga arsyet kryesore pse sharlatanët ecin përpara në politikë, jo vetëm në Shqipëri, është sepse përdorin një teknikë që i bën njerëzit mos mendojnë, mos logjikojnë, mos shohin, mos dëgjojnë, mos mendojnë, mos logjikojnë, mos arrijnë në përfundimet arsyetuara. I ushqejnë siç ushqehet fëmia në çerdhe, 2 vjeçari, gjithë shumë sa prenesh besoj, ka pas fëmijë në çerdhe dhe i futet ajo goja, i futet luga në gojë. Merë, merë, fëmija dhe hap gojën e hanë dhe kaqë, nuk logjikojnë. Dhe është ngritur një gënjeshtër, sikur Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, e në veçanti unë dhe i pari i qeverisë, kemi pakt për, për portin e Durrësit. Kjo është një gënjeshtër e pastër, për ditës parë, ne kemi qëndruar fuqimisht për transparencë, dhe kundër asaj që e konsiderojmë një aferë. Pse e konsiderojmë një aferë? Pse jemi kundër zhvillimit ne? Jo. Sa thonë që do investojnë aty këta? 3 miliard? Ne duam të shojmë 6 miliard të investohen. 8 miliard po tjetë mundur. Por ka një ndryshim, miqtë e mi. E do t'a përmbledh, më falë, se kjo fakt është dita e kandidatit, do t'a përmbledh me diçka që unë e kam përjetuar vetë. Partia Demokratike është pro zhvillimit, zhvillimit qëndrueshëm që krijon edhe vende pune, gjatë zhvillimit, edhe perspektivë të qëndrueshme zhvillimi ekonomik të gjatë, dhe nuk dëmton ato asete shekullore të Durrësit, që janë logistika, portuale, detare, pra, dhe hekurudhore. Që të bëhet kjo, kjo punë s'bëhet duke si edhe një sheikë. Se këtë punë punë dhe 2017, në solin i shejkë, thënë do bëj turën atë kullën Al-Habibin, ke bulevardi. Shkoni, shikoni pak që bëhet e bulevardi, i Tiranës. Ku është Al-Habibi? Ska Al-Habibi. Ka përplasje të banorve që duan të prishin shpit me fënëshën. Al-Habibi ska. Ishte gënjeshtër elektorale. Tani ka ardhur kjo shejku këtu, unë se pare gjukoj kush është. Po kjo së është tokë pa zotë. Pa kushtetut, pa ligje. Po ju e dini fare mirë që motori i zhvillimit është konkurenca. Dhe projekti i zhvillimit Durrësit duhet kaloj përmes konkurencës ideve dhe projekteve, të cilat duhet jenë të qarta, të shpalosura, diskutuara dhe të vendosura, jo thjesht, tek Nusreti i Dubajit, apo te Zuma e Dubajit, por të jenë vendosura këtu në Durrës.